Dje në orën 13 në fshatin Zherovian të Tetovës, pjesëtar të policisë nga stacioni policor Zherovian kanë arrestuar personin BE 30 vjeç nga fshati Zherovian. Ai dyshohet se gjatë një periudhe prej disa ditësh ka kryer vjedhje në një fermë të braktisur në fshatin Tenov, në pronësi të LI 22 vjeç nga fshati Tenov, me që rast ka marrë disa sende. Ai është ndaluar në stacionin policor dhe pas dokumentimit të plotë të rastit, ndaj tij do të bëhet kallëzim përkatës. Mbrëm në orën 22:40 në një fshat të Gostivarit, pjesëtarët e policisë nga stacioni policor Çegran kanë arrestuar personin BM 62 vjeç nga ai fshat, duke vepruar sipas një kallëzimi të mëparshëm nga një banore 20 vjeçare, po e atij fshati se e kishte shqetësuar me thirrje telefonike dhe i kishte dërguar mesazhe me përmbajtje kërcënuese. Ai është ndaluar në stacionin policor dhe pas dokumentimit të rastit, ndaj tij do të vijojë kallëzim përkatës. Mbrëm pas mesnate në Gostivar, pjesëtarët e policisë nga stacioni policor në Gostivar kanë arrestuar personin SM 53 vjeç nga fshati Negotin e Gostivarit. Më herët JM 34 vjeç nga fshati Zdunj, Gostivar, ka raportuar se në kamerat e sigurisë ka vërejtur se më datë 7 dhjetor 2025 nëna e tij HA ka hyrë në një automjet udhëtarësh Fiat, pas çka është e padisponueshme në telefon, ndërsa më datë 9 dhjetor ai e ka paraqitur atë si të zhdukur. Po ashtu ka raportuar se natën mes 6 dhjetorit dhe 7 dhjetorit 2025, SM ka hyrë dhe ka kontrolluar në shtëpinë e tij. Pas masave të marra, për shkak të dyshimit se SM e ka detyruar HA të shkojë me të, ai është arrestuar dhe ndaluar në stacionin policor. Pas dokumentimit të plotë të rastit, ndaj tij do të vijojë kallëzim përkatës. Mbrëm rreth orës 21:20 në stacionin policor në Gostivar, një banor 24 vjeçar i fshatit Padalisht ka raportuar se rreth 50 metra nga vendbanimi në fshat ka dëgjuar disa të shtëna me armë zjarri, pas çka ka dalë nga shtëpia dhe ka shkuar në vendin e ngjarjes me qëllim që të paralajmërojë personat. Sipas kallëzimit në vendin e ngjarjes kanë qenë 2 persona të cilët e kanë ofenduar dhe menjëherë janë larguar me automjet udhëtarësh. Është kryer ekspertizë dhe në vendin e ngjarjes janë gjetur 19 gëzhoja të armës së zjarrit, po ndërmerren masa për zbardhjen e rastit, pas çka do të bëhet kallëzim përkatës.